Kjo është Klea, vajza në klasën e nëntë në shkollën e Baletit, e cila pikërisht ditën e djeshme ka qenë një ndër të parat të cilët i ka uruar mirëseardhjen sekretares së shtetit amerikan Hillary Clinton. 14 vjeçaria Klea Golikja rrëfen plot emocion minutat e qëndrimit në pistën e aeroportit të Rinasit, ndërsa priste uljen e avionit nga ku do të dilte sekretaria amerikane e shtetit. Klea thotë se ishte drejtoresha e shkollës së Baletit, ajo që e përzgjodhi të priste zonjën Hillary Clinton me buqet lulesh në duar. Dhe ti zbrisë të shkallë dal nga dal, zemra filloj të rrahte më shumë, unë isha akoma më emocionuar. Kërë erëti të kumë pasaj, nuk po e besë e adot. I më komplimentoj, duke thëmë për shumë dhuje, vajza me bukur shqiptare që kam parë, dhe gjërat të tja, po pistem për moshën, për shkollën, si e tja me shkollën, a më pëlqen të Amerika. Duke pa tjetër si një ndrë, sepse gjithmonë në televizore kisha parë me personalitete shumë të shuara, dhe mua parasaj më duke vetja një njëri shumë i voglë dhe s'ma mërë të mundja kur që ta rria deri atë. Vjen drejtoresha, bleri në Arbane, erdi edhe më thaj që unë isha pikërisht ajo që do t'i qarë lulet Hillary Clinton, dhe në fillim mendova se nuk ishte për mua, po ndjehesha shumë emocionuar, por pastaj kur po më fliste edhe për detaje, për kostumet, për gjitha, që po më shpjegonte më radh, thash që nga për mua. Ndonë se kanë kaluar më shumë se 24 orë, ende Klea pohon se gjithë shka ishte për të si një ëndër e pa besueshme.